Në kuadër të festës së 28 nëntorit, përmes një punimi nxënës të shkollës fillore Emin Duraku portretizuan një shqiponj, duke përfshirë fotografitë e martireve të Gjakovës. Këtë punim ata ja dhuruan shoqatës Thirrjet e Nënave, të cilat e vlerësuan atë dhe u shprehen falënderuese për punën e palodhur të këtyre nxënësve. E dhunën në emër të shoqatës Thirrjet e Nënave, i falënderoj shumë së pari mësusën Zana, që i përkra këta nxënës, se shumë herë këta kanë bo figura, kanë punu figura të natyres madhe, dhe neve jemi gëzu shumë të gjithë familjarët e kemi mirë pritur këtë fotografi. Nxënëset prezantuan para kamerës son idenë rreth realizimit të këtij projekti. Kemi punuar këtë projekt me ndihmën e idesë së mësimdhënësës arsimtare Zana. Kjo punim është realizuar nga një nxënëset për martirat e qytetit të Gjakovës. Disa fjalë për nder të kësaj dite i tha dhe drejtoresha e kësaj shkolle. Nxënësit, mësimdhënësit dhe menaxhmenti i shkollës i uron festën e 28 nëntorit. E di më shumë se kur keni dëshirë të keni të dashurit tuaj në këtë festë të madhe, por dini që gjaku i bijve tuaj ka bërë që sot fëmijët tanë të bëjnë këto punime të lira dhe jeni nënat e shumë bijeve dhe bijave të cilët e gëzojnë sot lirinë. Kujtojmë se aktivitetet të shumë të ushënuan për nder të kësaj feste komtare, ku nxënësit e shkollave të komunës e Gjakovës për mes artit paraqitën më së miri sakrificat e kombit shqiptar.